Rreth 130 gratë çdo vit dalin pozitive nga testimi për diagnostikimin e hershëm të kancerit në qafën e mitrës. Në javën europiane të sensibilizimit kundër kësaj sëmundje, Ministri e Shëndetësisë Ogerta Manastirliu deklaroi se gratë e moshës nga 40 deri në 50 vjeç mund të kryejnë falas në çdo qendër shëndetësore testet për zbulimin e hershëm të këtij kanceri. Çdo grua që bën pjesë në grup moshën 40 deri 50 vjeç duhet ta kryejë të paktën një herë në 5 vite. Ne kemi vënë në dispozicion të mjekut familjes të gjitha këto teste, të cilat janë të aksesueshme nga çdo grua e kësaj grup moshe. Nga nisja e programit të depistimit të kancerit të qafës së mitrës në vitin 2019, mbi 31.000 gra në Shqipëri kanë kryer testet e nevojshme dhe rreth 4% e tyre kanë rezultuar pozitive. Pra janë testuar mbi 30.000 gra, ndërkohë që kemi rreth 4% të cilat janë identifikuar me test pozitiv, pra që kanë patur indikacion për të vajtur më tej tek ginekologu dhe për të bërë një ekzaminim tjetër. Mbi 99% e rasteve të kancerit të qafës së mitrës shkaktohen nga infeksioni me virusin e papilomës njerëzore. Ai mund të parandalohet duke aplikuar vaksinën kundër tipareve të këtij virusi njerëzor. Nga data 17 deri në 23 janar, është java e sensibilizimit për parandalimin e kësaj sëmundje, për të cilën ekspertët thonë se nëse diagnostikohet herët, mund të shërohet.